Dyndja e emigrantëve të cilët kanë zgjedhur që të kthehen në ADE për pushimet verore ka krijuar radhë në doganën e Kapshticës, megjithatë fluksi ngelet në nivele normale. Fluksi më i shtuar gjatë 24 orëve të fundit është regjistruar në dalje të shtetit shqiptar, ku mbi 5500 shtetas kanë kaluar përmes kësaj pike doganore. Sipas burimeve zyrtare nga Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit në Korçë, gjatë 24 orëve të fundit, në pikën kufitare të Kapshticës, kanë dalë 5573 shtetas dhe 2032 mjete, ndërsa fluks më i ulët ka qenë në hyrje drejt Shqipërisë, ku është regjistruar një numër prej 3535 shtetasish dhe 1186 mjete. Për të përballuar fluksin e shtuar të lëvizjeve gjatë këtyre ditve, në Kapshticë është punuar me 4 sportele në hyrje dhe 4 në dalje, ndërkohë që nuk janë evidentuar radhë të gjata apo pritje nga ana e qytetarëve, por situata është menaxhuar më së miri. Rritja e fluksit të kalimeve vjen kryesisht prej pushimeve të verës që emigrantët marrin në vendet ku jetojnë e punojnë dhe kthehen në Shqipëri për të takuar familjarët, ndërsa siç pohojnë udhëtarët, nuk kanë pritur gjatë për të kaluar kufirin. Për pushimet e verës, tani kthehemi në punë. Ka pasur radhë në dogan kur keni ardhur? Jo, s'ka pas radhë, normalisht kam punu, s'kem të... Normalisht. Nuk keni pritur gjatë? Jo, s'kemi pritur gjatë. Ishit në Shqipëri për pushimet? Po, ishim 4 ditë në Shqipëri. Çdo vit vini në gusht? Gjithmonë vim, jo vetëm në gusht, gjithmonë, herë pas here. Si ka qenë fluksi në dogan? Keni pritur gjatë? Sa radhë jo kur kemi ardhur. E kemi kaluar shpejt, nuk ka patë radhë. S'ka patë radhë fare. Jam punëtor sezonal dhe po ikim në Greqi prapë për punë. Jam punëtor sezonal, nuk jam as turist as. Po ikim në Greqi, ça. Si kanë qenë radhët në dogan, keni pritur? Jo, shumë mirë, po këtu më duket shumë mirë. Këtu s'ka patur fare. Po thjesht 10 makina më radhë. Ndërkohë sa i takon pikës kufitare të Qafthanës, janë regjistruar 3809 shtetas dhe 1830 mjete në hyrje nga Maqedonia e Veriu drejt Shqipërisë, dhe 3328 shtetas të huaj dhe shqiptarë dhe 1575 mjete kanë dalë nga vendi ynë përmes kësaj pike kufitare.